Drejtoria për Kulturë, Rini dhe Sport e Komunës së Prizrenit dhe Festivali Zambaku I Prizrenit kanë shpallur listën e 16 këngëve të përzgjedhura për të qenë pjesë e garës së edicionit të 32 të këtij festivali. Për televizionin Besa, Malbora Krajku përgjigjëse e këtij edicioni. Ajo ka folur për angazhimet që janë bërë në këtë edicion. Gjithse janë 16 konga ruse që do të këndojnë live bashkë me orkestrën Sonte në mbrëmje. Prej tyre janë 15 konga solo dhe një duet. Kemi konga Shqipëria dhe konga nga Kosova. Si zakonisht që është traditë në Zambak, gjithmonë dy konga ne I rezervojmë për komunitetet pakis në Prizren, për Bosnjak dhe për Turk, po në këtë edicion nuk kanë apliku asnjë konga bosnjake, kështu që juria ka përzgjedhur vetëm dy konga turke prej komuniteteve dhe 14 konga tjera. Janë këngëtarët mirë njohur, qoftë prej Kosovës, qoftë prej Shqipërisë, edhe po besoj që edhe audienca kanë më ndotë kënaqur me këngët të cilat premier për herë të parë sot këndohen në Zambak. Për pranimin e këngëve, Drejtoria për Kulturë ka hapë qysh në muajin prill, ndërsa me organizimin ne si staf organizativ kemi fillu prej fundit muajit prill e tutje deri më sot. Për shkak Covidit, nuk kemi me mujtë shumë persona me I pas në salë, që shki kemi pas herë në fundit, për shambull në vitin 2019, që kanë qenë 1000 persona në bashkën e Kino Lumbardhit, për të respektu edhe masat të Covidit, anti-Covidit, ne kemi vetëm një numër caktun, na vjen shumë keq që nuk kemi mujtë ma shumë me ftu apo me shit bileta për gjithë interesuaret. Dyert hapën në orën 8 në Kino Lumbardh, andaj të gjithë ata që I kanë biletat, I mirë presim, dërsa transmitimi live në RTK fillon prej orës 8:30. Kurse për këngët e përzgjedhura të këtij edicioni flet profesoresha e muzikës Alma Leshi, duke folur për secilën këngë veç e veç, dhe ajo tha se ka këngëtar më të mirë të skenës së muzikës tradicionale shqipe. Falënderoj që po na jepni hapësirë kështu për festivalin, I cili është gjithashtu edhe joni edhe juji I Prizrenit. Më nuk je, të cilën e këndon këngëtari jon nga Prizreni Besmir Shishko, është kënga muzikën e Artan Elshanit. Pastaj Meduza, të cilën e këndon Rovena Dilo nga Shqipëria, me orkestrim dhe muzik të Hitman. Kur valzuam ne të dy, e kemi nga këktari jo një njohur Agim Tejeci, vargjet edhe muzikën e se cilës e ka shkruar vetë. Së ngruhet zemra ime, do të nga këndoj këngëtari Aljona Lumi me muzik dhe orkestrin të rinori Ukimerit. Pastaj Sarëll Bana, të cilën do të këndoj këngëtari nga Prizreni Tolga Kazaz, me muzik të Hysein Kazazit. Të dua ty, cilën do të këndoj Mariza Ikonomi nga Shqipëria, me muzik dhe orkestrim të rendit Shanit. Bukuria, këngë të cilën do të këndoj Artan Bakia, të shkruar dhe të orkestruar vetë. Vendin në ndjel, të kënduar nga Donika Rushiti, me muzik të Seb Delhysës. Se do dashuron të dashuria, të kënduar nga Ilir Bajaku dhe muzik orkestrim të Gazment Krajës. Me gjysëm zëri, do të këndojnë Klea Kasëmi dhe Klara Kasëmi. Klara Doqi, kjo është I vetmi duet I festivalit të kësi vjetëm, me muzik të Klea Kasëmit. Pastaj Busqeshja jote do të këndoj Pjetër Doda nga Prizreni me muzik të Nexhat Maculës, Prilli nuk e dente, kënduar nga Diana Toska me muzik të Vetëm Perollit, Dashni e Rall të kënduar nga Rej Bezhani dhe të muzika nga Eriona Rushiti, Frymoj Erë të kënduar nga Elizabeta Janaci me muzik të Naim Krasnicit, Özle Dim, të kënduar nga Hyrmet Selina me muzik të Hyrmet Selina dhe Ndarja të kënduar nga Rushdi Sadiku me muzik të Ron Sadikut. Këto janë gjitha 16 këngë të cila do të marim pjesë sonte, kështu që neftojmë publikun që të vinë këtu me biletat e tyre të kontribojnë në këngën fituse të zgjedhin vetë. Festivali Zambaku I Prizreni 2021 do të mbahet më 24 korek 2021 në oborin e Kino Lumbardhit, me fillim në orën 20, kurse transmitimi drejt për drejt fillon në orën 20:30. Proton Cable, lideri kablove elektrike në vend.